Unë u bëj një pyetje fermerëve të Librazhdit. Sa herë e keni ndëgjuar kryeministrin të flasë për ju, për pemtoret tuaja, për prodhimet tuaja, dhe sa herë ka folur ai për drogën dhe kanabisin? Fermerë dhe fermerë të Librazhdit, ju garantoj se vitin e parë të qeverisjes do të pesëfishohen investimet, fondet, subvencionet për ju. Ju do keni të njëjtat subvencione me fermerët e Maqedonisë, me fermerët e Kosovës, me fermerët e vendeve përreth. Sot, qeveria nga 8 miliard euro ka lënë për ju 32 milion euro, pa çka se ju ipni 20% të prodhimit dhe punësoni rreth 500.000 shqiptarë. Kjo shumë do të jetë 220 milion euro. TVSH-ja do jetë simetrike, njëlloj në shitje dhe në blerje. 70 milion euro në vit do të investohen për ujitje, kullime dhe mbrojtjen e tokës. Qeveria do krijojë një fond të veçantë për mbrojtjen e prodhimeve tuaja, zhdëmtimet nga moti dhe fatkeqësitë natyrore. Kredi të buta për të gjithë fermerët që duhet të zhvillojnë fermat e tyre. Hiqen çdo kriter për subvencionimet, jo kokë bagëti apo sipërfaqe toke. Edhe një kokë e vetme, edhe një lopë e vetme do të subvencionohet. Edhe një dynym tokë do të subvencionohet. Të dashur miq, thirrjet nga mbarë Europa dhe bota këto 3 muaj kanë ardhur në Shqipëri që shqiptarët të ndahen nga krimi, që shqiptarët të votojnë si qytetarë të lirë. Shtoni pak pyetjen, shtoni pak pyetjen. Çfarë përfituat ju 12 vite? Pensionistë dhe pensionistë. Pas 12 vitesh, Edi Rama buxhetin e fundit la 16 milion euro për ju. Dhe ju nuk jeni 100.000 apo 200.000, po jeni 760.000. Pensionistë dhe pensionistë. Mos harroni se me pensionin që mirrit në vitin 2013, blinit 250% më shumë se sa që bleni sot në dyqane. Për të blerë ato që bliheshin në 2013 me 143.000 lekë sa që ishte pensioni, sot ju duhet paguheshit me 390.000 lekë. Por qeveria ju ignoroi ju, ju shumëzoi me zero. Ndaj dhe vota me 11 maj është votë për veten tuaj, për dinjitetin tuaj. Ju garantoj se ju do merrni falas ato ilaçe që merr pensionisti italian falas në Itali. Se lista e rimbursimit do të jetë identike për të rinjtë. I siguroj se shkollimi i tyre, modernizimi i arsimit, digitalizimi i plotë i tij, heqja e mesatares për universitetet, Punësimi i tyre pas mbarimit të universiteteve, paga, pagesa nga qeveria e sigurimeve shoqërore për të rinjtë një vit, grantet dhe kreditë e buta për startup-et dhe bizneset e tyre. Një çati për çdo çift, me 30.000 euro grant për të paguar interesat e kredisë. Do të jetë zotimi ynë për të rinjtë shqiptarë. Miq, 11 maj është dita të ndryshojmë. Është dita të votojmë për dinjitetin tonë. Dita të votojmë për paqen, për sigurinë tonë dhe të japim ndëshkimin më të madh krimit.